Shkopin e ati që e dobonte përpara. Sepse na lindi një foshnje, fituam një djalë. Në krahun e ti u vu shenja e mbretërisë. Për emër do të quhet, këshilltari mrekullueshëm, hyj i fort, ati i mëshueshëm, princ i paqes. E madhe do të jetë mbretëria e ti, dhe paqja nuk do të ketë mbarim mbi fronin e Davidit e mbi mbretërinë e tij, që ai do ta forcojë e do ta bëjë të fuqishme në të drejtë e në drejtësi. Ky shtash e paramshim do ta bëjë këtë dashuria e madhe e Zotit të ushtrive. Fjala e Zotit. Lexim prej letrës së Shëmpalit Apostull, drejtuar Titit. Fort i dashur, u duk hiri i hyjit që u sjell shëlbimin të gjithë njerëzve. Ai na mëson të bijem mohit, mos besimit dhe dëshirave të shekullit për të jetuar në këtë botë, urtisht, drejtësisht dhe përshpirtërisht, duke pritur shpresën e lumtur dhe ardhjen e lavdis së të madhit hyj dhe shëlbuesit ton, Jezu Krishtit. Ai e flijoi veten për ne, që të na shpërblejë nga çdo paudhësi dhe të pastroj popullin që ati i përket, që të jetë plot zell për të kryer vepra të mira. Fjala e Zotit.